Për balë të të kjetë kryetarët e komunave, e në krah, vartësit e ti qeveritar. Por nga krahu i djast, kryeministrit Abdulla Hoti, erdhi një përshëndetje ndryshe nga që është dëgjuar më parë. Të nderuar kryeministër, të nderuar ministrat Zemaj dhe Likaj. Pas kësaj befasie, dikush me mask e dikush pa të, e nisën diskutimin për situatën pandemike në vend. Vetëse, kjo u bë pa praninë e medjave. Komunarët, kryeministrit i erdhen me disa kërkesa, por nga takimi nuk dolin me ndonjë vendim e as lehtësim. Vazhdimsi duhet të rishikojnë masat me qëllim që të krijojnë lehtësira për bizneset tek ne. Gjithashtu kërkuam që edhe komunat të cilat janë të izoluara të rishikojnë edhe një herë. Diskutim më i nxehtë se ky doli të ishte fillimi i vitit të ri shkollor. I pari kryeqytetit Shpend Ahmeti po vlerëson se me kthimin në shkolla po hyjnë në ujra të panjohur, nga se nuk ka ndonjë hulumtim se sa persona e kanë kaluar virusin. Nuk mundesh me i kontrollu fëmijët tonë kohën që i respektojnë masat sikurse janë maskat e distanca e kredato, nuk po mundën të mdhejt e të mëshuarit me i respektu, lere mo fëmijët që nuk e kam po një tjetëri, nuk e kam po shësnin, prandaj po e them edhe njëherë, duhet të vazhdojmë me kujdes shumë të madh. Ndërkaq, Ministri Arsimit Ram Likaj qëndron prapa tri verzioneve që janë paraqitur e të cilat do të implementohen varësisht nga situata me koronavirusin dhe bazuar në infrastrukturën e shkollave. Ai siguroi se çdo plan bëhet në bashkëpunim me institutin dhe rivlerësohet çdo 2 javë. Edhe vetë Ministri Arsimit në këtë takim i kishte kërkesat e tij. Natyrisht se protokoli parashet se cilin rast nëse ndodh diçka që skalohet prej një skenori në skenorin tjetër dhe si. Në takimin e SHN-s u bë ditur se janë dar 10 milion euro financim shtesë për komunat, ndërkaq që edhe 29 milion do t'i kenë në dispozicion për t'i shpenzuar për çështje të ndryshme.